Njoftimet për garat që do të mbahen në kuadër të programit nacional për rinin janë vënë gjithandej në përshkolla. Nxënësit tashmë kanë filluar të nënshtrohen garës në përfushat që i kanë sjetur vetë. E gjithë kjo nën organizimin e koordinatorit për kulturë, rini dhe sport në qeverinë e Kosovës Recep Hoti. Do të kemi garë me rubrikën e Shqipërisë, me rubrikën e Malit të Zi, me rubrikën e Maqedonisë, me rubrikën e Kosovës dhe me diasporën. Mësuesit përmendin anët pozitive të këtyre garave. Që e bukura kësaj gare është gjithë përfshirja, do të thotë marrin pjesë të gjithë nxënësit e klasës. Por në të njëjtën kohë, ky program po vlerësohet si ngarkesë për secilin akter në përshkolla. Nxënësat pak tepër i stër ngarkon, sepse kanë obligime ndaj shkollës. Me gjithë këtë administrim, profesorat janë shumë të stër ngarkuar. Drejtori i gjimnazit Sami Frashëri thot se pjesëmarrja e nxënësve në këtë garë ka qenë zbeht, e sidomos nga maturantët që janë duke u përgatitur për testin e maturës. Ndërkohë mësimdhënësit e ciklit të ulët po thonë se garat e këtilla dhe kurrikula e ngarkuar në shkollë mund të stërngarkojnë të vegjelit. Po është pak e vështirë si klasë e parë me garu kur kemi pas edhe një periudhë që kemi pas grevën, kemi pak me plan program që po mundohemi me arrit ato që kemi mbetë mbrapa. Dikush ankohet për të lashe në zbatimin e projektit. Kushtet për këtë garë kishën me qenë matë leta nëse në shkolla tonë është zhvillu mësimi vetëm me një ndrim. E një njohës i arsimit vlerëson se më mirë do të ishte investimi në zbatimin e programit shkollor. Me planin strategjik për arsimin për anë shtar ka prioritetet të tjera përfshi edhe zbatimin e kornizës së re kurrikulare se sa mbajtja e garave. Por për të gjitha këto kritika ka përgjigje ideatori i projektit. Kjo garë realisht do të ndihmojë ata jo vetëm në njohje, jo vetëm në krijim, por do të ndihmojë ata edhe në përgatitjen e menaxhimit të jetës në të ardhmen. Hoti mohon të jetë ky projekt prej 3 milionë gjysmë euro, por vetëm 1 milion. E në këtë vijë buxhetore sipas tij do të ndahen 90 mijë shpërblime për nxënës dhe për shkolla të suksesshme.